Re të dashur miq, kështu rikthyem sërish në studio, tani për të vazhduar më direkt edhe pjesën e parë të emisionit. Sigurisht e paralajmërova pak a shumë më herët se tani do kemi një linje direkte nëpërmjet Skype-it, më saktësisht me drejtorin e Spitalit të Përgjithshëm të qytetit të Strugës, meqense Strugën e kemi pak më larg, sigurisht edhe është më problematike që jo vazhdimisht të jetë ndoshta aktive edhe nëpër emisionet tona, por sidoqoftë ne gjetëm mënyrën që të marrim informacionet përkatëse për Spitalin e Strugës. Po, përshëndetje drejtor, na dëgjon? Jemi pra në linje direkte me Armand Arslanin. Përshëndetje drejtor. Përshëndetje, faleminderit për ftesën e emisionin tuaj. Faleminderit edhe për juve që u bët mysafiri jon, edhe pse nëpërmjet linjës Skype, por si do që tjetë ne derën e kemi të hapur, gjithsesi për herave tjera që t'jeni prezente edhe live. Nuk po ju ndigjoj. Po në ndëgjon tani, është në regull? Tash po, mirë. Mirë, si do që tjetë duhet kuptojemi sepse linjet kur janë në përmjet Skype-it nuk është e njëjta gjë si kur t'ju kemi në studio, por si do që tjetë, ne derën e hapur e kemi gjithmonë që t'jeni pjesë emisioneve tona, kur do që ka risi, kur do që është nevoja, kuptohet. Si jeni fillimisht? Faleminderit, po ballafaqohem dhe përballojmë këtë sfidë e cila po na ka kapluar gati 2 vjetë. Dhe besoj që tani po kemi një kurvë të drejtë e cila po zvoglohet gradualisht dhe ne po dalim më të fortë nga gjithë kjo përballje dhe nga gjithë kjo sfidë. Po, si po e përballoni realisht situatën e pandemisë nga numri i përgjithshëm i të infektuarve, sa është numri vizavi i përqindjes në Strugë momentalisht, për afërsisht? Keni një numër të saktë? Tani këtë gjatë vitit 2021 ne kemi pasur të kundi tek 708 rastet të cilët janë hospitalizuar, janë trajtuar dhe janë mjekuar në spitalin tonë. Dhe tani më gjatë periudës së janarit të shkurtit të vitit 2022, ne kemi një 121 pacientë të cilët ka qënë të shtruar, kanë marrë terapinë e duhur dhe janë lëshuar në tutje për kurim dhe në shtëpi. Kështu që nga e gjithë kjo pasqyr, do të thoja se pacientët e vitit 2022 dhe gjatë kësaj periudhe e cila po vion, ka pasur një klinik më të lehtë të smundjes së tyre në krahasim me atë e cila ka ndodhur gjatë vitit të kaluar. Saktë. Sa i përket institucionit tonë në Strugë këtu, ne kemi diku 9 muaj në të cilën kemi hapur edhe spitalin modular dhe për arsye të mungesës të një reparti të infektologjisë, të cilën e ka pasur spitali i Strugës, dhe të gjithë pacientët e të murë me COVID-19, SARS-CoV-19, janë hospitalizuar dhe trajtuar në spitalin modular këtu në centrën. A ka kuadër të mjaftueshëm të mjekve specialist, por edhe sigurisht edhe të infermierëve, duke ditur se edhe ato kryen një punë mjaft të rëndësishme, sidomos në këto raste? Gjithsesi, për të përballur me këtë pandemi, ka qenë një problem i shëndetit publik në gjithë botën, ashtu edhe tek ne, pajisje, kuadër dhe kapacitet janë tre shtyllat kryesore të cilat janë dashur në çdo moment për të përballur me pandeminë. Në aspekt të potencialit njerëzor dhe në përputhje me të gjithë kompetencat të cilët ne i disponojmë si institucion, janë vënë në pak dhe në shërbim të institucionit për të përballur me këtë sfidë e cila tani më na ka kapluar, por tani më kemi një zbutje të njëjtës, do të thoja, gjithsesi potenciali njerëzor në të cilën kemi pas të inkuadruar 8 specialist internist, dhe 20 specializantë të cilët janë përballur me këtë smundje, por gjithsesi edhe ekspertë fuqave të tjera dhe të reparteve të tjera të cilët i disponon institucioni jonë, në çdo kohë kanë qenë të disponueshëm për të përballur
pikërisht dhe për të vënë në antip të këtyre pacientëve të cilët kanë pas nevojë. Bravo. Nga ana tjetër është rrëtim mjaft adekuat i personelit tjetër shëndetësor për shqirtu edhe motra, të cilët kanë pasur një menaxhim të mirë dhe disponueshmëri mjaft të mirë në kuadër të cilësisë të shërbimeve të pacientëve të cilët kanë pritur nga kjo sistem. Bravo. Përmendet që momentalisht është vazhdon në fakt të jetë i hapur edhe spitali modular. Sa është i mbushur me pacientë dhe si në fakt e kanë gjendjen ata pacientë në spital? Spitali modular disponon 35 shtrete, të cilët janë të gjithë me sistem qendror të oksigjenimit. Momentalisht kemi të hospitalizuar 7 pacientë, nga të cilët 3 pacientë janë me përmbajtje minimale të oksigjenit. Tërsa nga ana tjetër ne kemi gjithmonë të përgatitur edhe për skenar të tjerë nga kjo sëmundje. Paraprakisht duke marrë edhe valet e më hershme të cilët na kanë kapluar. Ne kemi pasur edhe mbi 50 pacientë të hospitalizuar në këtë institucion, por gjithsesi edhe partet të tjera, si të parti internistik ka qenë i disponueshëm dhe ka pas pacientë të hospitalizuar në ta. Këtu do të theksoj se kemi 7 shtretër në të parti internistik të cilët janë të disponueshëm dhe me sistem qendror të oksigjenimit. Edim që u krijua një panik të qytetarët në kohën kur pati rreziqet e veta, sigurisht pati shpërthimin në spitali modular në qytetin e Tetovës. Më intereson, sa e patët të vështirë ju ndoshta në një farë mënyre që të bindën pacientët që duhet të vazhdojnë të trajtohen në spitalet e tilla, kur nuk është mundësia ndoshta nuk ka vende të duhura në për spitalet përkatëse? Dhe si janë kushtet realisht tek ju? Tani me thënë të drejtë, ankthi ka vetë populata e cila jeton në rajon, gjithmonë ekziston, sidomos kur ndodh një fatkeqësi e lloj të tillë. Por gjithmonë i gjithë personeli jon këtu ka qenë i ngritur në kamp dhe neve kemi marrë masa të detyrueshme nga të gjithë kompani, por edhe nga profesionistët ekspertë të cilët kanë qenë në kontrol të spitalit modular, por e gjithë kjo ka pasur një kurë të ulët, do të thoja, edhe pse ka pas sisteme që pacientët të mos hospitalizohen në spitalin modular, e gjithë kjo ka eftu dhe të gjithë ato kanë marrur në fejnë të shëndetore dhe mjekëtore dhe kanë vazhduar trajtimin e tyre po në këtë ambient. Bravo. Drejtor, si qëndron situata me oksigjen dhe aparatet të nevojshme, sidomos tani për COVID-19, jeni të pajisur mjaftueshëm si në spitalin kryesor, ashtu edhe në atë modular? Po, e përmenda edhe pak më herët se ne kemi oksigjenim qëndror për 35 shtretë të cilat i disponon spitali modular, por gjithmonë edhe 7 shtretë të cilat në repartë një internistik të cilët kanë oksigjenim qëtëror dhe nuk kemi pasur në asë një moment munges të oksigjenimit apo të ndonjë preparatit tjetër apo ndonjë barne tjetër e cila ka qenë e nevojshme për pacientët të cilët kanë huajtur nga kjo sëmundje. Si organizoheni në rast se ndodh tek ndonjë pacient që të ketësohet gjendja, ndodh që duhet ta sjellni në qytetin e Shkupit apo në kryeqytet, më saktë në klinikën infektive në Shkup? Ka ndodhur, ka pasur raste ose jo? Në vazhdimsi, menaxhimi im ka qenë në kontakt direkt me klinikën e Shkupit, gati e përditshme, por gjithmonë edhe specialistët tanë internistët të cilët kanë pasur një lidhje direkte dhe një konsultim direkt për çfarë do lloj nevoje me spitalin klinik të Shkupit. Gjithmonë kemi qenë në përcjellje të pacientëve në repartin e infektologjisë në Shkup.
Por, këtu do të theksoja edhe një gjë më sensitive, sa i përket repartit të pediatrisë, e cila tani po përkap kapacitetet e të gjithë rajonit duke perëndimor të thoja, për arsye se kemi kemi mbyllje të repartit të pediatrisë në qytetin e Ofrit dhe të gjithë pacientët e rajonit janë të drejtuar tek ne. Kjo ka qenë ajo pjesa më sensitive në të cilën gjithmonë kemi pasur edhe pacientë fëmijë të cilët kanë qenë të infektuar nga SARS-CoV-19 dhe të njëjtët gjithmonë kemi pasur një konsult dhe një lidhje direkte edhe me klinikat e shtupit të cilët gjithmonë na kanë ardhur në ndihmë, por duke i transportuar dhe duke i mjekuar në bazë të protokollit të cilët ato na kanë mësuar. Cilat mosha kryesisht më tepër i keni të shtruar në spital për momentin, drejtor? Për momentin është mosha mbi 60 vjet, edhe pse nuk do të thoja se në palën e kaluar, e cila ka qenë atë periudhës të verës, por kusht në atë periudhë kemi pasur një grup moshe relativisht më e re i cila ka qenë hospitalizuar në institucionin tonë. Saktë. Po bëhet gati një vit nga emrimi juaj, drejtori i spitalit të përgjithshëm të qytetit të Strugës. Na thoni se si e gjetët këtë institucion ose këtë spital më saktësisht dhe sa arritët që për këtë kohë të bëni ca ndryshime? Tani, para një vjet gati jam emëruar si pusqeçës i këtij institucioni. Po, më saktësisht në mars një vit. Në të cilin ka pas mungesë të repartit të infektologjisë, dhe gjëja e parë të cilën unë jam mundu dhe e kam realizuar, që ka qenë që në atë periudhë të hapet spitali modular të vendohet në funksion. Kjo ka qenë problematika kryesore e cila ka plonte qytetit tonë Strugën, për arsye se të gjithë pacientët të cilët kam pas nevoj qoftë minimalisht, qoftë ose më tepër për një mjekim adekuat, kanë qenë të detyruar të udhtojnë në Shkup ose në qytetet tjera. Edhe pse më herët ka qenë repartet të tjera të cilët kanë qenë në disponueshmëri për kjo hospitalizim të këtyre pacientëve, ka qenë kapaciteti aq sa që nuk ka mundur të përballoj me çdo situatë dhe me çdo spit në të cilët kanë qenë gjendja shëndetësore e këtyre pacientëve. Tani me përputhje me protokollet e një spitali modular, në cilin ka hyrje dalje të veçantë, si mjekon dhe trajton këto pacientë të cilët kanë nevojë pikërisht ato që e theksuam më herët për oksigjenim dhe për medikamente tjera, por edhe për presion. Dhe këtu do t'jap një falimderim edhe për personelin ton shëndetësor, të cilët gjithmonë me një rotim kanë qënë edhe në Shkup për një trajtim adekuat, të cilët gjithmonë edhe më tepër janë balafaqë edhe më mirë, po edhe më fuqishëm me këtë smundje. Sa i përket pjesët tjera, kemi pasur një operim me disa aparatura të sofistikuara. Por këtu të theksoj grantin e fituar kone muaj të fundit nga ambasada japonisë, e cila është një ekografi e sofistikuar për repartin e ginekologjisë, e cila do të shërbej për diagnostikim i diagnostikim të mbi 200.000 pacientëve brenda një viti të rajonit tonë. Dhe i gjithë kjo ka një erë 3 milion dina. Gana këtër në fundit kemi një ambulant mjekësor që është e fituar ka fondacioni për shkrimit të arsimit dhe kultës Albis, por si se si në të muaj të fund të të teksoj se kemi edhe investime kapitale si në repartin e laboratorisë, është të repartin e oftalmologisë, tani është në planifikim me parti anesteziologjisë një pjesë e kirurgjisë. Institucioni jonë në Strugë disponon me 4 reparte, janë
reparti i pediatris, është reparti ginekologjis, është reparti kirurgjis dhe reparti i internistik. Dërsa pjesa tjetër është funksionale me ambulantët. Janë gjithsej 10 ambulanta në institucionin tonë. Të cilat të gjitha janë në shërbim të qytetarëve, kuptohet? Pa tjetër. Plen të theksohet reparti kirurgjis, për shembull gjatë vitit 2021 kemi dikundi 376 operacione të rrgjyrje kirurgjikale vetëm nga qyteti i Shtrukës, por edhe 338 intervenime të cilat janë nga rajoni dhe ka qytetet tjera të Republikës të Maqedonisë së Veriut. Plen të theksohet edhe radiologjia, e cila disponon edhe me kompjuter tomografik, dhe gjatë vitit të kaluar janë bërë mbi 1500 kompjuter tomografik, por mos thon që janë bërë edhe mbi 9000, 10000 radiografi të tjera tek pacientët e këtij rajon. Sakt. Kur jemi tek rikonstruimet, ka pasur nevojë spitali i Shtrukës të ketë rikonstruime dhe është bërë një gjë e tillë gjatë kësaj periudhe apo jo? Tani spitali i Shtrukës ka një godin paksa të vjetër e cila kërkon një rikonstruim. Ndoshta më sakt, ndoshta kërkon edhe një investim më të thellë dhe të nënkupton që të ndërtohet një spital i ri. Por, gjithmonë dhe në vazhdueshmëri, prej në momentin që unë jam udhëheqës i këtij institucioni, ne jemi marrë me riparime aty ku ka pasur nevojë dhe aty ku është më e nevojshme. Gjithsesi, tu nuk kemi ndaluar, por gjithmonë kemi kërkuar edhe më tepër që të investohet në këtë godinë, dhe tani kemi në dorë një projekt e cila është e fituar ka UNDP-a dhe e cila kërkon realizim dhe të cilën po e shqyrtojmë dhe unë si udhëheqës, por edhe ekipi im ku menaxherial jemi çdo ditë në hap dhe në kërkim për realizim të këtij projekti i cili nënkupton rikonstruim të dy godinave të mëdha të cilën ndodhen në spitalin. Bravo. Drejtor, duke ditur që shumë pacient kanë besim në ju, sepse ju vetë jeni mjek dhe sigurisht keni kryer, keni ndërmar mjaftueshëm shumë operacione deri më tani. Jeni larguar pak a shumë nga pacientët apo vazhdoni që të qëndroni i njëjti? Duke ditur që të jesh drejtor sigurisht që është një barë e madhe mbi supe dhe normalisht që ndoshta për t'i arritur të dyjat është paksa e vështirë. Absolutisht, kjo është një aspekt e cila më është paraqit dhe më është besuar mua, prandaj në asnjë moment nuk kam qenë i larguar nga pacientët. Unë vazhdoj punën time në repartin e urologjisë. Dhe çdo ditë jam kontakt me pacientët. Bravo. Atëherë, unë të dëshiroj shumë suksese, ty personalisht drejtor, por sigurisht edhe shumë suksese edhe për spitalin e qytetit të Shtrukës. Urojmë që prapë të jeni pjesë e misioneve tona, por ndoshta për të mos folur më për pandemin, por për ndonjë risi të bukur që do na sjell spitali i Shtrukës. Ju faleminderit, shpresojmë që të vinë ditë më të mira dhe ne të ka përcejmë të anikë të sfide që në mbylli kështu me ato masat e veta të cilat duhet ne t'i respektojmë dhe ta palafaqojmë sa më lehtë. Por shpresoj që të jemi ftuar juaj, të përgëzoj për emisionin tuaj dhe shpresoj që dhe me të një rësi dhe me të një zgjidhje më të mire të realizohet në këtë kështu. Uroj. Faleminderit shumë edhe një herë. Gjithashtu. Mirupafshim. Atëherë miq të dashur, ne këtu do ta përmbyllim këtë bisedë pra me drejtorin e spitalit të qytetit të Shtrukës, pra doktor Armand Arslani, me të cilën folëm për situatën e përgjithshme të pandemisë në qytetin e Shtrukës, më saktësisht në spitalin e Shtrukës. Ne këtu do bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një pikë muzikore për të rikthyer prapë në studio dhe për të vazhduar edhe më tej emisionin, qëndroni me ne.